që duhet se ndërtimi i skavicës është një genocid për Librën. Dhe duhet ta ndalojmë këtë projekt. Ka mënyra të tjera për sigurimin e energjisë, jemi këtu për të protestuar kundër ndërtimit të skavicës. Kjo është arsyeja vetme? Edhe për gjithë hajdutërinë e Romës. Për gjithë hajdutërinë e Romës, për gjithë persona që sot janë kapur me korrupsion, për të thënë jo korrupsionit të Romës. Faleminderit. Edhe do që të zëmë Ferzileta Gjika, një aktivist e njohur kundër ndërtimit të hidrocentralit Skavicës. Pra ka atje shqiptarë që vinë për çështjen e kundër përkohësuar kundër kryeministrit drejt për drejt për atë që ndodh në Shqipëri. Ka ka nga ata që protestojnë për qëndrimin ndaj Kosovës te Tirana. Ka protestues më specifik si ata kundër Skavicës. O spiut, o qërcir. Cilat janë arsyet kryesore që ke dalë sot zotëri? O spiut, ka 1 milion arsyet. E para herë për çështën e kombit. O spiuna. E dyta për korrupsionin e jashtëzakonshëm. O spiuna. Për mbi çifta. Krimi që ka vështu në gjitha institucionet shqiptare. Në Shqipëri po përdoret diktatura. Përdoret neokomunizmi. Në fjalën e re, sigurisht se nuk thonë më komunista, por globalist. Tu ash kryetari komunist apo komunist shqiptar. Korrupsion shqiptar, i mafia shqiptar. Ky ka një emër. Dhe qitha tje ka këmullu patronajista. Kështë cilët i ka pagu, kështë cilët i ka pagu pension njerëzve të familjeve të Shqipi. E i ka në lëru njerëzve vetë më artëtera. Dhe qitha tje këta, dhe komunit. Rama Kiu! Tani, Pra, protest kundër shpopullimit, ka thënë në anglisht një prej pjesëmarrësve në këtë protest. Po, që janë rritur në Amerikë dhe po, që flasin më mirë anglisht se shqip tashmë. Tu kemi edhe një nga profesorët e Vatës, si shkujtoj Vatës, Agim Rejtaj. Zotë Agim, në si që shofim këtu, cila është arsyeja kryesore që ke dalë sot? Se festui. Kriminali këtu, po ka krimin. Po ka krimin. Ky është. Fondi, fondi. Jo lajt. Me qëta me orë të tana duhet për të folu policia që ka bërë Shqipëris të Kosovës. Në është anë të bërë shtekë. Faleminderit.